Dëgjues të dashur, jemi rikthyer në frekuencën 89.3 përveçse jemi në këtë frekuencë ju tani më e dini që jemi dhe live stream Radio Kontakt.al. Mirë. Në këtë moment ora shënon 8:36 minuta, na ka ardhur një i ftuar në studio, në fakt është një personazh që kalon një gjurmë, mund ta themi në muzikën shqiptare. Gjithmonë do lësh një gjurmë ti Bledar Sejko. Mirëmëngjes. A shumë ndër mirëmëngjes. Faleminderit për ftesën. Faleminderit ty. Në fakt sot diskutojmë për një temë që ju ka prekur të gjithë artistëve, me ose pa dashje. Mbyllja e lokaleve të natës dhe ndalimi i muzikës kanë ndëshkuar bizneset e argëtimit dhe muzikantët të gjithë në vendin tonë. Akti normativ i qeverisë shqiptare në lidhje me ndalimin e muzikës në orët e mbrëmjes dhe mbylljet e lokaleve të natës kanë ndëshkuar ekonomikisht dhe duhet thënë dhe psikologjikisht artistët në të gjithë vendin tonë. Shprehet të gjithë artistët që muzika të qetëson shpirtin, mendjen, është e mirë për të gjithë qytetarët. Ju jeni një personazh që keni dhënë një kontribut të vyer në muzikën shqiptare. Mbi 35 vite eksperiencë, vite në muzikën shqiptare. A e mendonit së ndonjëherë që do e kalonit këtë situatë, zoti Sejko? Me thënë drejtën, as e kisha menduar dhe as më duket vetja sikur jam në ëndër. As e mendoj që më vinde kjo periudhë. Po gjithsesi kjo fatkeqësi ndodhi, do jetojmë me këtë gjë. Do mbijetojmë më saktë. Problemi është që në gjithë botën, jo vetëm tek neve, ndodhi një lloj tkurje e artit përgjithësi. Por që ndodhi, themi ato dy muajt e parë kur ishte fluksi më i madh. Pastaj gradualisht bota filloi të hapte lokalet. Filloi jetë normale të live-eve. Ndërkohë që këtu këneve ndodhi e kundërta. Jo vetëm që mbyllën live-et, por që unë kam pasur rastin në kam qenë diku në një lokal të një miku tim. Ishte muzika thjesht me laptop, siç vjen për lokale random. Vjen policia dhe i bën namin këtij djalit, këtij shokut tim. Dhe i thot pse nuk e ke mbyllur muzikën. Ndërkohë që ishte një muzikë në laptop me një volum relativisht i ulët, normal për lokal. Fike fare i thoshë muzikën, nuk duhet të ketë muzikë. Aty i thashëm po mirë, i thashëm këtij, më fal që po e pyes, i thash. Pse duhet të mbyllet laptopi, mi live-in e kuptojmë po këtë. Jo, s'duhet fare muzikë, fare muzikë. Besoj, Bled, se e ka patur si pasoj asaj që ka thënë dhe Bled Klosi, ministri, që... Ajo ishte i vuri vullën, i themi në shqiptar. I vuri vullën për ti shakave, se ne ti e di më mirë, jemi një popull që dëgjojmë këtë, dëgjojmë andej, po nuk e kuptojmë të gjithë këto. Me vërte, filluam të sheshim të gjithë, se ishte anormale. Jo, po është... Unë e them edhe në gjuhë popullore, ishte idiotizmi më i madh i këtij shekulli që nuk kisha dëgjuar. Por do mbetet në histori, në fakt. Do mbetet në histori. Që COVID-19 të përhapet nga valët e muzikës. Më vjen keq për ministrin që do mbahet mend për këtë që tha, edhe jo për atë që është. Në fakt, për të gjithë ju dëgjues që nuk e keni dëgjuar dhe nuk po e kuptoni për çfarë po flasim ne, dëgjojeni pak këtë që ka thënë ministri Blendi Klausi. I duhet bërë grupit ekspertëve, të cilët gjykojnë që zonat me muzikë, edhe kjo është e vërtetuar, edhe shkencërisht, edhe kudo në botë, janë zonat ku virusi përhapet më shumë nga çdo ambient tjetër. Pasi valët e muzikës janë ato të cilët përçojnë, nëse në distancë që ne jemi të dy, mund mos kemi përçim. Në distancë ku ka valë muzike, përhapja e virusit është shumë e madhe. Që ta dini, domethënë. Kjo ishte ka njerëz që nuk e besojnë. Einstein i ka varë. Nuk e di çfarë do bëj. Ka njerëz që edhe besojnë fatkeqësisht në mendjen e tyre të vogël. Madje jam njohur me raste që familjarët nuk ndiznin televizorin nga frika se valet. Po diskutojshim me disa miqtë e mi para disa ditësh, apo thoshim, "Ore, edhe mund të ketë drejtë, se fillon e virusi kërcen nga muzika." Për të shakave. Është shmendurie. Blet Sejko, në një këndvështrim të përgjithshëm, sa ju ka dëmtuar kjo situatë ekonomikisht? Në daljet tuaja publike, mbaj mend që e para disa kohësh keni thënë që kjo situatë do të vijojë, sikur e keni nuhatur, do të fusë
të gjithë artistët në depresion. Në çfarë faze jemi në këndvështrimin tuaj? Unë them që jemi në fazën që artistët fatkeqësisht janë futur në depresion. Kanë filluar të në depresion. Por shpresoj shumë që qeveria të ta mendoj dhe ta rimendoj edhe një herë këtë gjë sepse do jetë një krim i madh që do e kenë mbi shpatullë për vite me radhë. Në vërtet, se duhet të theksojmë që ka se nuk është vetëm ana ekonomike. Ana ekonomike kuptohet që është e para, por nuk është vetëm ajo, është edhe pjesa se çfarë ndodh trurit të një artisti, të një muzikanti, të një aktori, të një po nuk pati ato shkëmbimet energjive me publikun. Në vërtet. Në vërtet. Është jetike për një artist. Kam përshtypjen që plus kësaj që the është e rëndësishme të përmendim dhe faktin që shumë artist këngën e kanë për të jetuar, nuk e kanë thjesht pasion. Jo, absolutisht është e vërtetë. Kështu që ne kemi thënë her pas here, më fal edhe herë të parë në për intervista të ndryshme, që kjo situatë do agravohet. Edhe faktikisht, po ndodh fatkeqësisht ashtu siç ne e parashikuam. Para disa kohësh, disa nga muzikantët, këngëtarë e tjerë kanë bërë një protestë. Si ju duk protesta e tyre? Ajo ishte një protestë ditore e vakët, edhe pse u çua zëri. Ajo iniciativa ishte e mirë, por që ishte e vakët, duhet ishte një protestë gjithëpërfshirëse. Duhet ishte një protestë gjithëpërfshirëse, faktikisht. Fatkeqësisht nuk ndodhi ashtu. Por mendoj që neve bëm edhe një peticion, themi me anë të drejtave të autorit, bëm një letër kërkesë, si themi, qeverisë, por që nuk morëm asnjë përgjigje, ndërkohë që Etoni po bën prapë një peticion për të dërguar përsëri kryeministrit, presidentit e parlamentit, por që në vetë vetëm prapë nuk është se kam një shpresë të madhe. Sepse janë nuk shoh dritë në fund të tunelit. Të paktën, unë shofsha i gabur, të paktën deri nga marsi i vitit që vjen, nuk besoj se është vërtet. Është për të ardhur keq, por me sa shohim në këto parashikime shkojmë, domethënë. Bledar Sejko, ka qenë një verë e vështirë, ka qenë një verë që realisht, edhe pse ka qenë qetësi në zonat bregdetare, kudo, edhe në Tiranë, për gjithë ato që nuk kanë kaluar pushime, ajo zhurma e qetësisë, nuk e di nëse ma kupton këtë shprehje, ishte shumë bezdisme. Ishte shumë bezdisme. Është vërtet. Dukej vetja sikur ishte në një, nuk e di, si shkret të tjera. Nuk e di. Ishte sa e vështirë ka qenë për ju personalisht kjo verë? Pasi verë për mua ka qenë, të themi më shumë nga ana psikologjike ka qenë vështirë, nga kuptohet edhe nga ana ekonomike, por që kur thonë shqiptarët kemi tretur dhjamin. Kemi tretur. Kemi fituar gjatë vite. Por e dhjamin nuk do shkojë edhe më shumë. Po arrit të shkojë të farin të kocka. Kështu që shpresoj më zgjasi më shumë dhe qofsha i gabuar për ato që thash pak më parë që ke mund zgjasi. Jam shumë kurioztare të di. Jo, nëse nuk keni dëshirë, jo për ju personalisht, po me informacionet që keni nga kolegët tuaj, si ja kanë bërë? Si ja kanë bërë të t'ja dalin nga ana ekonomike? Deri në mars që jemi mbyllur, e deri më tani më, jemi në problem. Si ja kanë bërë nga ana ekonomike? Po, me thonë drejtën, edhe ndo një fest private, privatisht në fshehtësi, si në kohën e komunizmit, praktikisht, kanë bërë. Nuk po them gjithë, por disa, përfshirë dhe unë këtu, i kemi bërë nga një fest privat. Në shtëpit tuaj, apo? Në shtëpit tona. Në ambjente përbashkë ta. Edhe me borxha. Kemi kapur 3-4 më thojza ambjente tila, jo më shumë. Ndërkohë që kjo ka qenë më shumë ndim nga ana psikologjike, se pak të në morëm instrumentin e
shkëmbyem energji, sa do pak energji, me pak njerëz, me pak këtu, po të paktën sikur e hoqëm pak atë monotoninë që na kishte kapur me kjo. Ashtu si sekondar edhe un kam bërë edhe shumë miq tjerë artist. Po nga ana tjetër duhet të thënë që historikisht këngëtarët njihen si si njerëz me profesione që fitojnë shumë para, zoti Sejko. Si mendon? Ajo është punë Madje edhe kryeministri Edi Rama ka përmendur më herët në fillimin e pandemisë. Po, kryeministri Edi Rama, kryeministri Edi Rama nuk ka përmendur Elton Dedën, s'ka përmendur Edon Makashin, s'ka përmendur Bledar Sejkon, s'ka përmendur mos harroj njerëz tjerë tash se janë shumë artist, të cilët kanë dhënë për artin e vërtet shqiptar kanë dhënë jashtëmase shumë. Edhe pse nuk interesohet një ky njerëz dalë si jetojnë këta njerëz që janë vërtet artistë ndënj, po kur vjen në fundit tek këta ardhurat, si më thon kanë të ardhurat sa për jetesë. Në vërtet. Po më thon, nuk po flasim për pseudo artistët. Nuk kam gjë kundër. Nuk e as. Por që ky është tregu. Ky është tregu. Nuk mund nuk dua të flas më tepër. Si ju duket Brezieri? Si ju duket Breziri, Bled Sejko, ditët e sot, pas ai takon muzikës? Muzika komerciale ka zënë vend. Ka një gjë, ka një gjë. Në 90-ën, 91-shi kur fillon, ne, televizionit dhe radio dukonte me muzikë të vite 70, 80, 90, muzikë rock, muzikë pop. Mi po tashi, ky Breziri që porritet me trendin botëror. Faktikisht duhet pranojmë faktin që po rritet me një trend botror, do të thot në Shqipërin që muzika e vërtet nuk është se ka vdekur vetëm Shqipëri, ka po vdes në gjithë botën. Në vërtet, vërtet. Edhe po del është kjo muzika që ka dal hip hop, R&B, çfarë që po janë kanë hyrë shumë në trend tash dhe nuk normalisht këta që merren me këtë lloj muzike, normalisht kanë fitime të mëdha. Kanë super fitime të mëdha. Bled Sejko, a mendon realisht që Shqipëria jone dashur thesh trend është gati për ta përqafuar këtë trend, të paktën e ka përqafuar, të gjithë e di, po pa. Si do të vijojë? Si është vishmëria e muzikës në Shqipëri? Shiko, si mendon? Unë jo vetëm Shqipëri, po unë shpresoj që për pak vite do të rikthehet në muzikën e vërtet, sepse edhe njerëzit fillojnë e lodhen. E vërtet. Siç u lodhen me rockun në ato vite, me diskot e me gjërat. Paktën, kështu e mendoj dhe shpresoj që në një të ardhme të afërt do të ndryshoj. Shpresoj. Po, do të rikthehet prapë në muzikën e vërtet. Ndërsa, se kaluam nga një temë tjetër. Ndërsa sa i takon gjendjes aktuale, ne thamë që është një gjendje e vështirë që ka prekur të gjithë artistët. Në fakt, jam shumë kurioze të di përgjigjen tuaj. Është cilësuar ju e cekët pak fare? Në fillim është cilësuar sikur kjo ndalimi i muzikës, i klabeve të natës, luajtja e muzikës pra. Është cilësuar si një kohë që na ka kthyer pas në komunizëm. Që bëheshe muzikë, ne bënim muzikë fshehtasi, kemi pasur raste në... A shkoj që deza, unë personalisht po? Më kanë thyrë dhe një gitarë në kokë, në ato vite, po ashtu ka qenë. Se nga që luanim rock në fshehtësi, në këmbërëme që... Ju që e keni jetuar atë kohë, dhe tani që jemi në 2020-an, a gjeni të përbash këta? Tashin këtë periudhë, janë shumë përbashkëta. Sepse në momentin që ti ri me frikë kur bën muzikë, është e njëjta gjë. Të ka kthyer pas në kohë. Po, ka kthyer shumë pas në kohë. Kjo gjë. Është edhe çmenduri. Çmenduri si mund të unë jam instrumentist, unë më të jetoj me të, si më thonë, për atë këmbë shkollë, si mund të rion pa atë instrument. Është e vërtet. Nuk e di si mund t'i thuash një mjeku pa ato instrumentet e ti. Nuk e di. Në vërtet. Po flas për veten time si instrumentist. Kjo është për të ardhur keq, më fal. Po pra. Edhe shpresoj edhe një herë që kjo mos të zgjasë ai sa thash.
Shpresojmë dhe ne, ndërsa ty personalisht Bled të uroj shumë suksese. Faleminderit. E di që keni filluar sezonin në Top Channel tani, edhe si duket kjo tani më ju ka ndihmuar? Na ka ndihmuar shumë, po rikthimin punë na ka ndihmuar. Shpresojmë të na shkojë mirë sezoni. Shpresoj edhe unë për këtë. Bled, një mesazh për të gjithë dëgjuesit që po na ndjekin në këtë moment. Pse jo për të gjithë admiruesit e tu? Kam një mesazh për gjithë, do t'i thoja që t'i bëjnë, t'i japim kuraja vetës, është e vetëmja gjë që na ka mbetur. T'i japim kuraja vetës sepse shpresoj shumë që kjo situatë nuk do vazhdoj gjatë. Sepse po lviz në gjithë botën, janë duke lvizur edhe popujt edhe njerëzit. Okay. Edhe t'i japim sa më shumë kuraja vetës, ta kalojmë me sa më pak dhimbje, me sa më pak strese. Edhe të na lërë me shëndetë. Të na lënë të jetojmë të qetë. Kjo kënga e mrekullueshme Elton Dedës dhe Josif Gjipalit. Unë të falenderoj, të uroj ditë të mbarë. Faleminderit edhe gjithashtu dhe ju. Faleminderit shumë. Dëgjues të dashur, ne vijojmë, është momenti të ndalemi tek një tjetër hapësirë. Asaj bukur që është kjo kënga, na lini të jetojmë njerëz të mirë. Më reale se kur.